Mirëmëngjes. Sot filloj të mësoj shqip. Jo, 4 vjeç. 4 vjet mësoj shqip. Sot filloj të regjistruar. Filloj të regjistruar udhëtim time. Unë kam 15 minuta. Okay. Gjërat që e di. Alfabeti është A, B, C, D, E, F, G, G, H, I, J, L, M, N, Ñ, O, P, Sh, R, S, T, Th, U, V, Z, Gj, Y, Z, Zh. Është të gjitha? Më vonë, kur dëgjoj kjo, po e di? Do të di nëse kam të gjitha alfabeti. Kam nevoj për një kohamatës. Tani 10 minuta. Okay, mirë. Gjithashtu e di numri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Po? 3. 3, 13, 30, 33, 300, 300, 300. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100. 100, 200, 300. 300. Oh. Është një fjalë. 300, 100, 100, 200. 200, 300, 400, 500, 400, 500, 600. Okay. Tani 10, 100, 10, 100. Oh. 10, 100. Por 10, 100 është 1000, 1000, 1000, 1000, 1200. 1002. Tani, sot është 2022. Vjet është 2022. Okay. 4, 4000, 500, 69. Okay. Numri. E sot po dëgjonte një podcast. Sarah, Learning Albanian me Sarah. Dhe ajo foli për la kuzhinë. Për kuzhinë. Në tavolinë kemi një pjatë pirun, thik dhe lug, thik, pirun, pjatë, gotë, kamarier, tas, ujë, qumsht, mish, nuk kam shumë fjalë.
Po shkoj të praktikuar? Të praktikoj. Unë do të praktikoj. Do të praktikoj çdo ditë. Do të shoh çdo ditë. Do të praktikoj çdo ditë 15 minuta me me Google Doc dhe Google Translate dhe do të mësoj shumë fjala. Është veçantë të regjistruar udhëtime, udhëtimi im. Është veçantë të regjistruar udhëtimi im do të më bëj do të më bëj të mësoj do të më bëj të mësoj dhe të përqendrohem çdo ditë. Okay. Në kuzhinë kemi una tavolina, 4 karrige, në tavolina kemi në pjatë pirun thik lug, pjatë got, nuk kemi një derë në kuzhinë. Filxhan, unë përdor një filxhan për të pi çokoladë me qumsht. Është të gjitha për sot. Shihemi nesër. Mirupafshim.